buzëqeshje në ëmbël. Support. Me pjesmarrje të nxënësve, prindërve të tyre, stafi drejtues dhe mësimdhënësve të premte në oborrin e kësaj shkolle, është premtuar 45 vjetori funksionimi të këtij institucioni arsimor. Drejtori i saj, Salajdin Xhoxha, i tha se puna në këtë institucion është e fokusuar maksimalisht për një edukim dhe arsimim cilësor në shërbim të një të ardhmeje më të ndritshme për të rinjë tanë. Në shkollë të gjithë jemi të përkushtuar që të përgatisim nxënësit tanë për jetë, karrierë dhe për studime, duke i mësuar që të jenë në gjendje të ballafaqohen me sfidat e shumta. Për qëndrimi ynë kryesor institucional do të vazhdoj të jetë respektimi dhe aplikimi i kurrikulës së re, dhënja e instruksioneve dhe vlerësimeve përmes një bashkëpunimi profesional që mbi të gjitha promovon aftësitë e nxënësit, se vetë nxënësve në nxënje. Misioni jonë, të cilin ne do të përmbushim duke planifikuar me rigorizitet dhe të konfluar një përvojë mbështetëse dhe unike për të gjithë nxënësit. Unë besoj që të gjithë nxënësit munden dhe duhet të mësoj, dhe si shkollë ne të gjithë përpiqemi që se cilin nxënës si një individ unik me aftësi unike të mësuarit të japin mundësit për të zhvilluar si person dhe si nxënës. Po ashtu, ne i inkurajojmë nxënësit që të marrin pjesë në çdo aktivitet në shkollë dhe të ndihet pjesë e komunitetit tonë. Për të gjithë të pranishmit në këtë aktivitet u shfaq një program i pasur artistik i përgatitur nga nxënësit në bashkëpunim me mësimdhënësit e tyre. Ndryshe, ky institucion arsimor prej vitit të ri shkollor 2018-2019 ka dy stafe udhëheqëse.